Ale bajka tak. Jo, se spasem má. OK, vedem pojechat někdo. Valen tani. A të të krush. Ja, e mëllë e gaj. Iku të shi. Pa më dërte sera e mbajmë një në. Mbajmë një. Oh, mi këpudi telat e zemrës. Po mund të vazhdoj kërcimi në serë. Këshu shkojnë të tomatet? Me, këshu pishën tomatet. Shura si do s'kuqen tomatet ta shi... Okej, nuk pojnë vazhdoj shkani. Po të ti se ne përrim jashtë. Maze, maze... Skuqu! Rritu! Dhe të skuqet dhe rritet kastraveci. O, Florë, shive pak te apo është e vogël? O, pje për e. E, është si ujë brënda. Po pra, kështë majtë një të zite. Shive, shive ajo, kësajte. Po pëse, është poni kjo si... është poni, versi janë poni. Është poni si pjepër? Lujma, lujma, lujma... Ate shive patull gjanët, janë rridur, se unë së marvesh. Kam si qërështë. Së po talën. Tani, këta janë poni, apo kuaj? Më duke se që kam poni. Oh. Aske. Sa këngë buke. Ja shajo vërt! Ja ku kam atë kamerë që... Mi më gjësi Mr. Roberto! A i daloni cilët janë pjekur e cilët jo? A zë ti duhet. Erdi mjeshtre. A dhe Valer, qa konsiderohet? I pjekur dhe i pa pjekur. A dhe na i tregojt. A tërë një e këshu, një pjekur që nga pjekur. Një vogël, sa për aromatik. A tërë, të pjekur, ke këtë këtu. Mi mos i këput gjitha se s'kemi ku i qënë. A, oke, i rrim për herë tja. E, të kena këput mjaftush. Po këto skuqen, këto pjekur janë shumë mirë. Mëse qe ka i dërë speci këto. Dërë speci? Dali me një ditë ata shofim që konsiderohen dërë speci. Hahahaha.
Ashtë dhe një domate ku gja mirë. Na bide. Nga largë dhe të ndrejtë nuk duk dërë spetë. I ka thonë dhe lëndë. Që ka rëndë situatë. U dhe bajte i kipim kafesë. Të domate do arru me djathë. Mirë. Si ishim të prejtë. Tamë, mala, mala. Ku që ti që përna dëjtë. Ua, zot. Edhe një domate tjetë e gjitha? Po janë pa bërë ato, Valer. Janë të bërë, të bërë. Sepse për një ditë e ilë në djelë dhe për një ditë banë. Bëllë. Po të i gjëncilat e cili ishe? Gjëncilat, ku ishe ti? A, të flasë. Të cili speci ishe i pjekur, si pas te? Unë. Ajo, u morë me pato gjanë. Këtëndi. E, a dhe marim atë pjeprem? Kë? Po pjeprem, po. Pjeprem. A dhe të voglin? Që është pjekur? Apo këtë të madhe? I madhe është i pa pjekur. E pra, a i voglin, i zverdhuri. A i verdi me ndoni që ka, tjetri, tjetri. Mire, a i me djath. Njështë. Ha ma Valer. Ura, ato kastravicat, ku janë? Ska kastravicat, ma. Ska, janë pa bërë. Kanë krypu. Kam si ska, kastravica. Për të pas ka plot, po se janë rritë akoma. Po kena ku dojnë shumë, sa që... Po pra, si ta qili, shifni kastravica, kanë lindur? Aji aty për shumë është i bërë, është një aty. Po... Gjëve i bërë kastravica, si se pas kena pa? Kjo është i pjekur. O, Valer! Po? A konsiderojt i pjekur aji? Po përtojnë në shkuderojt dhe. Jo, mërë, ku i pjekur. Aji aty po? Po, mo, elegant. Aji i hole. Sërëzisht e kene po... Jo, më për të përësim, si... Aji aty ma... Aji Valer është kastravec që nuk rritet ma. Po, jo, më po pak... Jo, ma, jo. Jo, aji rritet dhe trashet, duroni. Duroni të tërgojnë në kërë. Unë ka përshtipin që të zirojt i që. Po, do trashet të vërë. Trashet të vërë, okej. Unë them që do rri i hol. Nuk rri i hol, jo. Se kush lindi hol, lindi hol. Jo, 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 aji do trashet pak, do mbushet. Si një bënga goja... Aji do mbushet, do nënë. Nuk duat jem pjesë e kësaj shëqyrije. Ne i kemi ngërë me kohë, dëmë të po. Okej. O Flor, shipe sa dhe është me fat javë. Bravo. Po kjo të ashtë në pshatë hajtë kështë të qështë. Direkt. Mos e diskuto. Po prapo, jo me gjithë gjese? Hygienë ne kemi këto. Antidota kemi. Kremë për alergjistat dush. Që nga zhjus. Vete më nga të bjenë. Dëshurumi. Këto, që ka nëmërin. Bravo, grupi! Sot e kam luam shumë mirë. E meritojmë një kafe? Hajde, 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 ato.